Kur thoni që do ta përshkallëzojmë aksionin ton opozitar, do të mbeteni tek mos bindja civile në formën që e kemi parë në këto 2-3 javë të fundit apo po mendoni dhe skenare alternativa të tjera? Patjetër, mos bindja civile është tashmë vazhdim i aksionit ton të deklaruar, por po hartohen dhe po studiohen të gjitha skenaret e mundshme. Lufta jonë do të jetë 360 gradë ndaj këtij regjimi, ndaj këtij kryeministri me gjitha format. Sigurisht do të studiohen edhe mënyrat, edhe skenaret e ndryshme, por e rëndësishme është që lufta do të jetë frontale, si në parlament, nga ana e grupit parlamentar, si në aksionin politik të drejtuar nga kryetari Berisha dhe kryesia e Partisë Demokratike. T'ju pyes së fundmi, zoti Boci, në Shkodër jeni krah për të, duke qenë së shqarku që njihni më mirë? Pa dyshim, ne kemi bashkëpunimin e kemi jashtëzakonisht të ngushtë, po punojmë me vendosmëri për ta rikthyer edhe një herë besimin dhe shpresën tek qytetarët që pavarësisht të gjitha manipulimeve, përdorimit të krimit të organizuar dhe bandave, të armatosura, përdorimit të parave të pista, milionave të eurove në një bashki thellësisht të varfër si që është bashkia Shkodrës, apo të gjitha institucioneve shtetërore në tjetërsimin e vullnetit të qytetarëve shkodran, ne do të arrim të rikthejmë edhe njëherë institucionin, jo vetëm bashkisë Shkodër, por edhe shumicën e deputetëve, në drejtimin e Partisë Demokratike. Do doni, do kishe dashur që ta kishe drejtuar ju këtë qark, ndoshta edhe një sfidë personale përsëri me Benet Becin në 2025-ën si drejtues politika i për socialistët? Unë mendoj se kam bërë sfidat e mia të shumta, por edhe mjaft të suksesshme. Në këtë kontekst mendoj se nuk ka rëndësi kush do të ishte drejtuesi politik, rëndësi ka që kemi një drejtues politik me një eksperiencë jashtëzakonisht të madhe. Kemi nën kryetarin e Partisë Demokratike, që çfarë është gjithsesi një vlerësim për qarkun e Shkodrës, qoftë për rëndësinë e vet që ka ky qark për Partinë Demokratike në veçanti, por edhe për mbar Shqipërinë. Por do të jeni pjesë e listës, besoj. Nuk e di, akoma do të është për të parë, por rëndësishme është, e thash edhe një herë, ne të kthehemi, të kthejmë shpresën dhe bindjen tek fitoria, tek ato qytetarë të cilët kanë vujt jashtëzakonisht shumë dhunën, terrorin dhe kërcënimin e institucioneve shtetërore në kurrizë tyre, sidomos kur bëhet fjalë për zgjedhjet, muajin e fushatës dhe ditën e zgjedhjeve. Dakor, zoti Speja, faleminderit shumë se derisa të shkojmë tek muaji i fushatës, besoj të ndajmë edhe të tjera biseda së bashku. Ishte kënaqësi. Faleminderit për kohën. Faleminderit.